sënime. Me ultimatume, me ne nuk keni arritur dhe nuk do të arrini dot asnjë asgjë. Ndërsa me komunikim të drejtë për drejtë, duke folur dhe duke dëgjuar njëri tjetrin, me argumenta dhe me durim, ne mund të merremi vesh për shumë shka. Edhe që atë fundin të pikë, kjo është thjesht një përsëritje në fakt e një koncepti që e kam komunikuar fill për pas përfundimit të reformës gjyqësore. Asnjëherë dhe për asnjë arsye, unë dhe kjo shumicë qeverisëse nuk do të pranojmë asnjë lloj ndërmjetësuesi të huaj për të zgjidhur problemet, ngërçet, krizat e brendshme politike apo institucionale. Ato shkaktohen alla shqiptarëse, nga ne dhe nga ju, jo nga miqtë dhe nga partnerët ndërkombëtar të Shqipërisë, prandaj duhet zgjidhen vetëm nga ne dhe ju, jo duke folur anglisht me njëri tjetrin, po vetëm shqip. Të nderuar deputet,